Të nderuar shikues, më mbroma dhe mirë se erdhët në Argument. Sonte do të flasim për rezultatet të cilët dolën nga dita e diel, pra nga votimi 15 tetorit, si dhe për atë se çfarë mund të presim pas 2 javësh në rrethin e dytë, më datë 29 tetor. Nëse e rrumbullaksoj me disa fjalit shkurta, më datë 15 tetor, pra ditën e vetimit në të dielën, për procesi i zgjedhjeve kaloi, le të themi, në taborin politik Maqedonas, ku na doli një parti politike fituese, pra Lidhja Social-Demokrate, e cila e fitoi 37 komuna, përfshi këtu dhe qytetin e Shkupit, si njësi e veçantë e vetë administrimit lokal, ndërkohë që VMRO do përmëne vetëm 3 komuna dhe pati një humbje në vota në nivel shtetror, rreth 110.000 vota më pak, karshi zgjedhjeve parlamentare. Pra, VMRO do përmëne pësoj një debakl të fort kësaj radhe në zgjedhjet lokale, ku do të shkojnë në balotash, pra në rrethin e dytë me LSDM-n, në 19 komuna, ku në gjithsej 6 prej tyre është në favor me vota, në ndërkohë në komunat e tjera, madje të cilat llogariten edhe si bastione të VMRO DPMNE-s, ka e përsi Lidhja Social-Demokrate. Kurse në taborin politik shqiptar asgjë akoma nuk është e qartë, pra nuk kemi rezultat përfundimtar se cila parti politike ka fituar më shumë komuna, edhepse në rrethin e parë të zgjedhjeve, BDI është në favor me vota në të gjitha komunat në të cilën do të garoj edhe në rrethin e dytë me Aleancën dhe Besën, për dallim apo duke përjashtuar Kërçovën, ku e fitoi në rreth të parë, dhe fitoren të cilën e shënoi në komunën e Plasnicës. Pra, në rrethin e dytë, Bashkimi Demokratik për Integrim do të shkojë në balotash me Aleancën në 5 komuna dhe me Besën në komunat e tjera shqiptare. Ndërsa LSDM dhe VMRO do të garojnë rrethin e dytë në gjithsej 19 komuna. Për të biseduar për këto rezultate, çfarë do të ndodhi në rrethin e dytë, cila do të jetë strategjia e veprimit më tej të partive politike në rrethin e dytë, sonte me mua në studio janë zoti Ibrahim Mehmeti, analist. Mirëmbrëma zoti Mehmeti. Mirëmbrëma. Fati Iseni, profesor universitar. Mirëmbrëma zoti Iseni. Mirëmbrëma. Dhe Ilir Luma, analist. Mirëmbrëma zoti Luma. Mirëse erdhët në Argument. Atëherë, zoti Iseni, do të filloj me ju. Çfarë mesazhi dhanë qytetarët në 15 tetor në përgjithësi dhe në veçanti elektorati shqiptar për partitë politike shqiptare? Në përgjithësi, mendoj se për herë të parë, pas vitit 2006 e këndej, votuesit flas në nivel shtetror, edhe kryesisht të bllokut të Maqedonas, ndoshta për herë të parë votuan, domethënë të lirë, dhan votën atij ku ata menduan dhe gjikuan se është më e mirë për ata dhe të ardhmen e tyre. Dërsa në blokun politik shqiptar, respektivisht në elektoratin shqiptar, me ndryshime dhe me thonë të vogla, kemi një dhe me thonë përsëritje të rezultateve të muajt dhjetor 2016, ose të disa cikleve tjera zgjedhore, edhe pse akoma dhe me thonë nuk ka të definuar, dhe me thonë fitues të qartë, pasi që kombinimet janë të mundshme, nuk është asgjë definitive, por avantajji i dukshëm që ka Bashkimi Demokratik për Integrim, reflektohen në atë që pas diavësh të rezultoj përsëri dhe me thonë fituese në këto zgjedhje, ndërsa risit, me thonë tjetër, të elektorati shqiptar që tani dha një verdikt tjetër, është ngritja e blokut, dhe me thonë, politik të aliancës për shqiptarët, cila, dhe me thonë, papri, sigurisht, dhe me thonë, dikun të i ka nivelizuar votat, me lëvizjen Besa. Pra, në një dalim, pra, vetëm për disa qindra vota, pra, është afruar me lëvizjen Besa, ose... Po, analiza të regojnë se po, është partia e dytë, si mbas numrit të fituarat votave për listat e kështetarëve. Në fakt aty janë, dhe me thonë, në nivel shtetëror, lëvizja Besa ka marë 29.767 vota, dhe Aleanca për Shqiptarët ka marë 28.249 vota. Pra, bëhet fjalë vetëm për disa qindra vota, respektivisht është nivelizuar rezultatin, dhe sa në anën tjetër, shqiptarët folën gjithashtu në favor të BDI-s, ku i te kaloi më shumë se 101.000 vota, flasim për kryetar komune. Parafësisht i kemi copy-paste rezultatet... Për listat e këshilltarëve nuk është e njëjta shifër? Parafësisht i kemi... është 89.000 si mbas të dhënave që i kam unë, 618 vota, pra
Po, deri bes, të 100.000 mungojnë kurish, edhe ta. Po, është fakt se lëvizin ata, edhe televizia Besa, edhe Talianca, në bas të analizave dhe më thënë që kanë bërë. Po mirë, më tregoni ju pse është kjo lëvizje e votave? Çfarë, nuk kemi ndonjë interesim? Jo, lista zgjedhore, në çdo listë zgjedhore ka, dhe me thënë, të involvuar mja familje, kryesisht familje tonë, dhe sigurisht që ata kanë votuar për kandidatin, ndërsa ka tërhequr një antar tjetër i familjes që ka qenë në një listë tjetër zgjedhore. Dhe zakonisht ata janë numra, thon relativ, që nuk mund të thon ti kapim si numra absolut, por nëse marrim një mesatare, mes votave të këshillit komunal që ka fituar një parti politike dhe të kryetarit komunës, besoj që për çdo rezultat atë që BDI dikon pra i te kalon mbi 94-5000 vota. Nëse e them përsëri numrin e Besës që ka fituar për kryetar komune dhe për këshill komunal, përsëri më thon do të vin aty. Ja për shembull Besa, 29000 vota ka për kryetar komune, 23800 vota ka për këshill komunal. Dhe Alianca ka 23000 vota për këshill komunal, 28000 vota ka për kryetar komune. Pra, numrat janë, domethënë, pak më të ulët. Ndoshta është këtu të të gjitha ndonjë marrëveshje fshehtë që ndron mes partive politike që nuk tregohet në listat për këshillat komunale, sepse secili voton listën e vet, ndërkohë që votat për mund të supozojmë, mund të supozojmë. Mund të por megjithatë janë të fituara edhe nga ndonjë në nivel shtetëror, dallimi është i vogël. Pra flasim për ndryshim diku 4 deri në 5000 vota në nivel, do nuk është mendoj as relevante të, do të thonë të vendosë theksi se pse nuk janë të barabartë shifrat. Atëre zoti Ibrahimi, zoti Mehmeti, më falni, si cila do të jetë strategjia më të tje e veprimit të subjekteve politike shqiptare, sepse nga situata e cila, nga rezultatet e cila dolën më 15 tetor, do të qijet se do të kemi një gardë të fort, sidomos në qytetet e mëdha, le të themi, në Struk, kryeson zoti Sela me vota, karshi kundër kandidatit nga radhët e BDI, zoti Merko. Qa do ndodhi me Gostivarin, me Petovën, Çairin, Sarajin, edhe pse ka, ndoshta për Sarajin, kemi dikundi rreth 3381 vota është në favor Bashkimit Demokratik për Integrim, pra kandidati i Bashkimit Demokratik. Dhe tani sa vota do t'i duan, le të themi, ku do t'i merr kandidati i Besës që ta mbi kalon, le të themi, kundër kandidatin e tij nga BDI, po le të fillojmë, le të themi, ajde prej Çairit. Çfarë do ndodhi në Çair? Kemi një dallim prej 1653 vota. Në e përsi është zoti Ganiu, karshi zotit Ibrahimi, kandidatit të Besës. Që para si gjithë është me rëndësi të shofim se përqinje daljes të votuve shqiptarë është relativisht e vogël në krasim me votusin Macedonas, dhe kjo është një fenomen i cili përsëritet në disa cikle zgjedhore. Në vite 90-ta edhe zoti Ilir Luma ka qenë edhe protagonist asaj kohe. Shqiptarët gjithmonë dilshin me përqindje shumë më të lartë, tani dalin me përqindje më të vogël, jo se përqindje e vetë shqiptare, po edhe nga përqindje e Maqedonisë. Dhe kjo është ndoshta pyetja e cila jep përgjigjen për atë se çka ndodh në rrethën e dytë. Pra do të rritet Jehona, mendoni ju do të? Jo, nuk e di. Problemi është se partitë politike duhet të analizojnë punën e tyre dhe fushatën e tyre dhe të shohin se pse votuesit i bojkotojnë zgjedhjet, dhe në vend që të mundohen të gjejnë, të bëjnë koalicionime të fshehtë ose të qelta, ndoshta duhet të shohin se pse shqiptarët nuk votojnë për ata. Dhe kemi edhe një fenomen të ri, siç ishte rasti i Hiraçinës, ku shqiptarët votuan masovikisht për një parti, siç e quajmë tani tradicionisht Maqedonase. Dhe se këtu është çështja i përgjigjes së kësaj situate, ku në blokun politik shqiptar kemi një laramani të rezultateve. Kemi, po, është BDI-ja në përsi, në përgjithsi, mirë po. Megjithatë është një fitore e kushtëzuar. Teoretikisht në rrethin e dytë mund të ndodhë gjithçka. Do të thonë nuk ka ndonjë siguri të madhe se mund të mbahet ky rezultat, sepse diferencat janë të vogla. Dhe nga ana tjetër ne sot dëgjojmë se Alianca për Shqiptarët dhe Besa shpallën praktikisht bashkëpunim në rrethin e dytë, dhe kjo gjithsesi do të ndikojë në rezultatin përfundimtar. Sa i përket Çairit, mendoj se është situatë e ngjashme. Këtu kuptohet se vjen në pak edhe koalicioni
bëdis me LSD-mën të cilën e shpallën paraprakisht, që është një moment interesant. Mirë po, është pyetje tjetër se sa votuesit e LSD-mës do të votojnë për një kandidat të BD-s. Dhe kjo është ndoshta dilema kryesore të cilën ndoshta ta zbërthejmë në këtë periudhë në këto 10 ditë që kanë mbetur. Zoti Shilegov i mori dikundi sipas informacioneve të mia 13,000 vota shqiptare, cili kalojnë në rrethin e parë, po sa ndoshta edhe më tepër, nuk votat nëse tentojmë që ta masim rejtingun e partive në përgjithësi, atër duhet të marrim votat e këshilltarëve. Sepse kishte në shumë vendon e vërejta, për shembull, në disa qytete ku kemi parti tjera, si që është partia demokratike turke, ose më zgabon, parti turke që nuk kanë kandidat për kryetar komunësh, po votojnë për kandidat tjerë. Ose partit më të vogle, për shembull, që nuk kanë kandidat e vetë, dhe ndoshta votojnë për një parti të cilat për një kandidat për kryetar komun, e mirë po për këshill, votojnë për partin të cilën ata e kanë në më të afërt. Dhe këtu ka shumë të panjohura, mirë po me bashkëpunimin e shpallur të dy partive më të vogla tani, të barazuara parafërsisht, Besa dhe Alianca, mendoj se do të jetë situatë mjaft e komplikuar në rrethin e dytë. Zoti Luma, sipas jush, cilat janë pritshmërit në rrethin e dytë? Këto zgjedhje i kam vëzhguar dhe mendimin tim e kam ndërlidh për sukseset bie fjalat palës Makedonasë, gjithësisht e LSD-mës, dhe të pat pozicionit në kampin politik shqiptar, e kam ndërlidh me motivin e daljes, gjithësisht për motivin për dal në këto zgjedhje vendore. Derisa tek pala Makedonase ka ekzistuar motivi i rënimit të një bastioni që doli të kishe qenë gjatë qeverisjes edhe shumë i korruptuar, ata pra ishin të motivuar për dalë dhe për të përcaktuar për një koncept që do të nxjerrë Makedoninë drejt bashkimit e Europian, drejt parimeve të së drejtës, parimeve demokratike, kështu me radhe, kështu me radhe. Kurse pala shqiptare, rafshi politik shqiptar, gjeqësisht, qytetarët shqiptar nuk ishin të privuar nga ky motiv, për shkak të pozicionimit, gjeqësisht, për shkak të ndoshta pjesërisht edhe të deklaratës politike me cilën partit politike dolën në zgjedhjet parlamentare, dhe më pastaj njëra nga partit që ishe në nënshkruese e deklaratës u tërhoq, e kam fjalën për Besën, Lëvizjen Besa, dhe u pozicionua si parti opozitare, në fakt opozitare edhe karshi partnerve që fillimisht në bazë të deklaratës politike duhet kishe qenë i pozicionuar bashkërisht të ecin të gjitha veprimet politike, qofshin ato parlamentarë dhe më pastaj edhe këto lokale. Pra, këtu pikrisht për këtë kemi një pat pozicion të rezultatet në fakt na çojnë të mendojmë kështu te pala shqiptare, dhe kemi një avantazh të theksuar që ndoshta edhe nuk është pritur gjithaq të ketë aq sukses Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë, dhe derisa pra jemi të pozicionuar kështu siç jemi në rafshin vendor të garave, kemi një situatë po ashtu shumë interesante, madje edhe, si të them, ndoshta edhe jo parimore. Pse e them këtë? Derisa në qeveri kemi një koalicion mes VDI-s, Aleancës, edhe LSD-mës. Cila ishte? LSD-mës. Edhe LSD-mës,
në rafshin vendor, pra garave vendore, kemi një kundërshti bie fjala mes partive politike shqiptare dhe një bashkëpunim në disa rafshe, jo kudo, të BDI-s dhe LSDM-s. Pra, është një variacion kombinimesh që paka shumë edhe qytetarët, por edhe ata që bëjnë përpjekje, t'japin analizë ma reale, ma konkrete, se si do ven punët matutje në raundin e dytë të votimeve, pra shumë pyetje beten ende të them ashtu me pikë çuditse dhe në start nuk do jemi deri sa të mbarojnë dhe të mbaroj raundi dytë është vështirë të jepet një mendim real për këtë. Mua më befasoj tashi që unë edhe nuk besoj a është e sakt ajo apo jo, paralajmërimi i kinse një bashkëpunimi mes Besës edhe Aleancës për Shqiptarët, që në fakt përsëri qytetarët vehen në një pozitë shumë habitse, ashtu të them, dhe ndoshta format e këtilla të kalkulimeve mund të deprimojnë qytetarët. Pra mund të thuhet diçka tjetër, po të veprohet ndryshe. Raundin e dytë të dalje e shqiptarve në raundin e dytë të zgjedhjeve të jetë edhe më i vogël. Përmendët edhe lëvizjen Besa që por Aleanca edhe pse hyri në qeveri u bë pjesë e koalicionit që pati disa kritika që u bë pjesë e këtij koalicioni, megjithatë ka rritje, dyfishoi votat, në ndërkohë që lëvizja Besa ka 11.000 vota më pak se sa zgjedhjet parlamentare. Ju, zoti Luma, çfarë mendoni, se a është në pyetje që pagoj taks për mungesë të pjekurisë politike, është jehona e vogël, apo për krahje e vogël për lëvizjen Besa? Para se të përgjigjem pyetjes që parashtruat që është shumë e vend, është pra një venerim jashtëzakonisht i qelluar, do rikthehem përsëri në atë deklaratën famoze, edhe u bo shumë, si të them edhe enigmatike, madje, të bashkëpunimit të shqiptarve që u nënshkrua tashi nuk dima në Tirana, në Shkupë, po së shme rëndësia jo, po kryesore ishe se kishe një gatishmëri për një bashkëpunim, pra nga kjo deklarat u tërhoq që në start, që në fazën e dytë të marveshës për të bë qeverin e për bashkët të gjithve që ishin pjesëmarës në nënshkruas të deklaratës me LSDM-n, Besa nuk pati guxim, apo strategët që e kanë bë analizën e tyre për të ecë edhe më tutje, sepse Besa me gjithë ato është parti e re, ende qytetarët dhe votuosit nuk din qka do na ofroj me programin e vetë në të ardhmen, dhe atë program në fakt nuk ishin të gatshëm ta implementojnë edhe në qeverisjen e përbashkët. Pra kjo tërhekje nga kjo kontrat kujtoj se i demoralizoj edhe shqiptarët në përgjithësi, por edhe votuosit e Besës, ishe një. E dyta, në opinion dul një mendim i kryetarit të Aleancës për shqiptarët, më duket, për zotit Sela, kur tha se nuk e kuptoj heshtjen, apo pse hesht Rama, pra premieri i Shqipëris, dhe pse nuk deklarohet në lidhje me shumë gjëra që ndodhen ndërko në Macedoni dhe me kampusin politik shqiptar. Unë në këtë drejtim e jap mendimin tim në lidhje me këtë, se me heshtjen e vete zoti Rama ka fol shumë. Në fakt, mesajë i ti që heshti në këtë periud kohore me përjashtim të ditës së sotme, apo ku kish pas edhe një takim në marginat e aty në takimeve samitit ekonomik, ku edhe këtu informacionet kanë shmangje nga jo që është reale, që është bisedu, që edhe është e kuptushme që në një takim që është primare
ku janë primare biznesi, çështje të tjera vetëm kalimthi mund të shoshiten. Pra, me atë heshtje, në simbas mendimit tim, Rama ka fol shumë dhe partitë politike shqiptare duhet të ulen edhe njëherë, bashkërisht, dhe të analizojnë pse në këtë periudhë kohore zoti Rama ka heshtë. Zoti Viseni, qa mendoni ju për me që ra fjala për lëvizjen Besa, para shtrova pyetjen nëse duhet ta përsërisë? Po, do të ka një rëmje prej do të ishte 11,000. Po, ne bëjmë analizat tani, nuk flasim për mi po, nëse marrim në domethënë retrospektiv, ka disa lëshime që lëvizja Besa ka bërë, nëse mund të qëmë lëshime strategjike. Domethënë ratë të parë, duke filluar nga platforma ose deklarata politike, mbasi si e quajmë, që thjesht çdo shqiptar e kërkoi dhe u gëzua kur thjesht ata ulën në tavolinë përbashkët. Disa muaj më herët ata refuzonin të ulen në akuzën se nuk do jemi në trijes me kriminal. Dhe pas disa muajsh të njëjtit ulen. Në Shkupës në Tiranë pa karancë, ishin aty domethënë ku ata i quajtën kriminal. Dhe vetëm disa javë ose disa muaj pas në zgjedhjet parlamentare kuptohet para dhe pas ata u tërhoqën nga platforma. Ishte hera e parë që në historinë e Maqedonisë Demokratike të votojë një krye parlamentar shqiptar. Të ishte një mundësi e mirë që ata si opcion i ri politik, duke u thirrur gjithmonë në nacionalizëm ose në besën shqiptare, që ta dëshmonin atë në praktik, pavarësisht që janë ose nuk dhe ishin pjesë e koalicionit qeveritar, atë nuk e bën. Ishin ata që krah për krah dinin me tani veshmë zotin Zaev si kryeministri i vendit në protesta, në Laramon, në pavarësisht si quheshin. Dhe në kohën kur taman ai kishte nevojë edhe për ata 5 gishta që ato i fituan në zgjedhje, që ta mbështesin qeverinë, qoftë edhe pa kushte, ta dëshmojnë se nuk kanë luftuar për pushtet, por thjesht për të mirën, domethënë, e vendit, edhe atë nuk e bën, domethënë, nga disa lëshime që thjesht nuk i priti elektorati shqiptar. Dhe mendoj se kjo ishte thyrje e parë në atë kuptimin politik, konceptual, si subjekt politik i Besës. Në anën tjetër, edhe pse zoti Sela kishte vetëm thjesht një ose dy mandate në parlament, së bashku me pjesën tjetër të RDK-s, qëndroi, domethënë, më besnik ndaj asaj që u nënshkruaj në Shkupës ose në Tiranë, edhe ai, edhe pse u fut në qeveri kushtimisht, do të pak ndryshoi nga që kishte qenë më herët. Për shembull, nëse lëvizja Besa tentoi gjatë gjithë fushatës ose dy vitit që shkuan të prek atë që është më e ndihshme te shqiptari, nderin, moralin, duke pra flas konkretisht për Komanovën, vrasjet, burgosjet, Sopoti, rasti Komanovës e kështu me radhë, dhe është interesant fakti se pikrisht aty unë do ta shikoja një matje mes të dy subjekteve politike, BDI dhe Besa. Në rastin konkret shembull, shikoni në Komanovë shifrat, ku aty vet foli elektorati shqiptar, pra kemi afër 4000 vota. Flasim për këshill, siç tha zoti Mehmeti, që është një matës ndoshta më i mirë. 3894 vota ka këshilli i lista e BDI-s në Komanov, ndërsa ka vetëm 2828 Besa. Pra shikoni se çfarë ndryshimi. Pra më shumë se 1050 vota pra ka dallim në këshilli, domethënë lista e këshilltarëve në Komanov, dhe thjesht aty ku tentoi më tepër të ngjet politikisht Besa, domethënë dështoi. Duke ardhur më këndej në Araçin, u përmend rasti ku pavarësisht që humbën gjitha partitë politike, por nëse nuk ka mundur BDI ta mbajë pushtetin për shumë akuza që u bën në atë pjesë të vendeve vendbanimeve shqiptare, atëherë pse bloku opozitar, në rastin konkret pse Besa, që më shumë çoi pluhur nga çajri deri në Komanov, pse nuk pati mundësi ta motivoj atë elektorat ose atë pjesë që ta votonte ose ti merrte domethënë atë votues. Thjesht janë lëshime shumë strategjike dhe mendoj që ndoshta këtu fajtori kryesor i saj është koka e partisë, në të rast domethënë zoti Bilali, i cili nuk ka dëshmuar një qëndrueshmëri domethënë politike krahasim me liderët e tjerë domethënë politik, dhe masa shqiptare, edhe pse ndoshta niveli arsimor është pak më ulët në krahasim me bllokun maqedonas, mendoj se në sa pas zgjedhje nga viti 90 e këndej, vetëm se ka krijuar një kulturë politike dhe ka krijuar një vedije politike, dhe sigurisht që domethënë në kohën kur askush nuk e priti, si që ta zoti Luma, dhe më thonë, kemi një përkraje të fuqishme edhe të elektorati Macedon, dhe lësit e mas edhe të shqiptarë, dhe bëdis. Dhe thjesht, shifrat janë, dhe më thonë, kësisoj, edhe pse rethi i dit mund tjeti komplikuar, por unë nuk dhe të pajtohë me mendimin se është shumë thjesht të bën kombinimet mes di bloqeve që nëse kanë bërë një marveqet të tilë,
pasi që në teori këta mbajnë. Në teori numrat parafaqësisht ofrohen nëse të bëjnë një koalicion mes Aliancës, Besës kundrejt BD-s. Po, në cilat do qoftë, por në teori. Për shembull, e marrim Fjalavin, merë Sarajin. Nëse bashkohen të gjithë, shikojnë Sarajin. Sarai ka e përsi, zoti Beçi. Merë Likovën. Merë Likovën. Merë Çajrin. Nuk do të thonë se në Çajr se i ke votuesit e VMR-s që nuk ka askush siguri se ka do të votojnë për momentin. Nuk dihet. A do votojnë fare? Edhe do votojnë, po. Edhe tani nuk pritet dalja, sikur që ka qenë në rrethin e parë, pasi që nuk ka listë zgjedhore. Familjet tona nuk janë motivuara të dalin pasi që nuk kanë anëtar në lista zgjedhore. Dhe teoretikisht pra nuk është e mundur. Pastaj, kandidatët që ishin në rrethin e parë nuk nënkupton, si shprehet populli, nuk i ka votat në xhep që t'ia siguron pra në këtë rast, domethënë, një koalicioni të ardhshëm ose një deklaratë që pak e dëgjova nga lloj takimi që kanë pasur sot. Llogarit zgjedhore na flasin që ne duhet të bashkëpunojmë. E tani, lutem, thashun parës, ma herët, është krijuar një vedije të ne politike, pra të shqiptarët. Tani, a flasim për koncept patriotik, politik, apo flasim për llogarit zgjedhore? A e kupton? E tani, nëse ne jemi thirur, ditra e vite, pra në retrospektiv, për koncepte kombëtare, në atë kuptimin që edhe elementi fetar është preku në shumë raste, vetëm që ta bindim, ta joshim elektoratin shqiptar, dhe në anën tjetër tani, gjithë ato apro, i fshim dhe kalem dhe me thonë në llogari matematikore për dhe me thonë zgjedhje. Dhe besoj që janë shumë elementet e tjera, që në një mision është problem që ti konsumojmë, që elektoratin shqiptar të arri dhe me thonë ti absorboj edhe dhe me thonë në aspekt teorik që ti bëj të kombinime për rrethin e disë gjedhore. Atere, zoti Mehmeti, qëfar me ndoni ju sa është i sigurt një bashkëpunim mes partive opozitare, mes Besës dhe Aliancës? Sot vetë zgjedhin si Elat tha se ne nuk i kemi votat në xhep edhe ti drejtojmë që ku dëshirojmë ne si lider, po qytetarët vetë do vendosin. Dhe kjo është pa diskutim, dhe me thonë fakt. Dhe unë pajtohem se këto numra, dhe me thonë, që nga rrethi i parë nuk mundet në mënyrë mekanike të transferohen në rrethin e dytë. Se dy lider do bëjnë bashkëpunim edhe votat do shkojnë atje ku ata dëshirojnë. Kjo nuk ndodhë zakonisht, nuk e dim edhe sa ka ndodhë për shemull për krahje LSDM-s në rrethin e parë. Nëse shofim listën në Tetov për shemull, edhe votat që i ka marë Teuta Rifi si kandidate, dalimi është i vogël, 1000 votë nuk e si ishte dalimi. Jo, për Tetovën nuk është dalimi. Në Tetovën kemi 10.700 ka lista, ndërsa ka 13.200. Me zotë Bilal Kasami janë 4.508 vota, do me dhanë zonja Arifi është në favor. Ja, nuk flasë për atë, flasë dalimi dhe me këshillit BD-s. Lese dhe ma ka marë 4.100. Në me thonë, jo që do kush i vëndës dhe ma se ka votuar zonjën të utaj. Të e kam fjallë, me thonë, 2.000 votën është diferencën me këshillit dhe të utës, atëherë delë se 2.000 teoretikisht, 2.000 votu së të lësë dhe mësë kam votu për të utën, nësa 2.000 nuk kam votu farë ose kam votu për dukët tjetër. Dhe kjo është ajo që, ose pa marë parësysi që cila partij është fjallë, mëndër se nuk është ajo që thjeshtë. Kuptohet se për rezultatet në rrethin e parë dhe tu pak dëshirë të kthehem, se ndodhe kjo thyrje të themi e Besës dhe përforcimi i BD-s dhe Aliancës, dhe se arsye, një ndër arsye se Besa të regoj shumë luhatje gjatë periudës formimit qeveris. Jo vetën që nuk hyrën qeveri, po edhe mënyra se si u tërhoqë nga kjo proces, mende se kjo e dëmtoj para për krahësve të saj. Sepse të regoj një pasiguri njëre për krahëve të zajrin pa kushtet dhe pastaj nuk e përkrah me asë një kusht, dhe me dhe se kjo kishte një ndikim, dhe nga nga tjetër, fushatat të cilin, sidomos për Besën, të cilin ajo e udhëhoqi, me dhe se ishte, më të e për ishte antifushat, dhe kjo në zgjedhje lokale nuk pin ujë. Në zgjedhje parlamentare ajo mund të shitet, të themi kushtimisht, sepse në zgjedhje parlamentare bëjmë çështje abstrakte, globale, ligje, pozicione, kështë me ratë, në zgjedhje lokale bëhet fjalë për projekte konkrete. Dhe nuk mundet me fushat negative të kompenzohet mungesa e ofertave. Dhe partit të cilët kishin oferta,
BD-s më duket se ishte në avantazh pse nuk kemi pasur këtë fushatën, edhe pse Alianca nuk ka pas ndoshta edhe aq shumë fushat në media, mirëpo ata kanë fituar në tjetër front, të them. Por në frontin e ofertave politike në nivel lokal, mendoj se përparësinë e kanë fituar ato parti të cilët kanë pas projekte konkrete dhe jo kritika vetëm ndaj atyre që nuk i kanë realizuar. Sepse, nëse të themi Çairin, për shembull si shemb që kemi këtu më afër, nëse ka pas projekte të cilët nuk i ka realizuar kryetari drejtanishëm, opozita është dashur të kritikojë gjatë mandatit dhe jo në fushatë. Nëse 4 vite ne kemi hesht dhe 2 javë para zgjedhjeve vetëm atëri zbulojnë problemet, domethënë kjo është rrujtësi argument për përfitime politike. Dhe mendoj se kjo ka ndikuar jo ne gjithë jemi qytetarë, gjithë jemi votues. Mendoj se kjo ka ndikuar te votuesit që të përcaktohen për këtë ose atë parti. Dhe kuptohet se nuk duhet ta anashkalojmë edhe faktin se te ne qytetarët votojmë për partit fituese. Partit që janë në qeveri kanë mundësi më të mëdha. Për fat të keq, kjo nuk është korrekte, mirë po kështu është realiteti dhe shpresoj se të ndryshojë. Po në këto zgjedhje lokale, sipas jush, qytetari votoi partin apo kandidatin, programin? Sipas gjitha hulumtimeve para zgjedhjeve, kandidatët kishin përparësi. Mirë po, ne tani e pamë se nuk është bashkështu. Sepse LSDM fitoi më së gjysmën të themi të këtyre pozicionit të këtyre 37 komuna. Dhe janë antar, dhe me thënë, janë kandat të ri. Kjo fletë se qytetarët janë mërzit nga ata të vjetrit, dhe kuptohet kjo ka të bëjë edhe me zgjedhjet parlamentare, me zgjedhjet në nivel shtetëror. Po, kuptohet se oferta e partive e kandidatëve ishte me rëndësi, dhe këtu ka pas ndikim të këvotusit. Mirë po, gjithashtu mendoj se është joshse për qytetarët të votojnë për atë parti, për atë kandidat për cilin besojnë se kjo e ka derën qelë në qeveri. Dhe kjo ndodhe në Haraqin. Haraqin, për shemull, ne kemi dëgju deklaratës se votojnë se qeveria do t'ja zgjidhë problemin e infrastrukturës. Po të kishte qenë një kandidat Maqedonas të LSDM-s në Haraqin, do fiton të kandidatin Maqedonas? Kjo është, do ishte interesant të shofim. Po për mu është edhe ma interesant, kjo nuk ndodhi, po kishte fitu një kandidat shqiptar, jo LSDM-s, edhe nëse qeveria nuk e realizon të premtimin që e ka dhonë Haraqinësve, kjo të ishte skandalozi. Se kështu dhe me thonë dhe se qeveria e përkra vetëm atë parti, nësë është partia e cila e përkrah politikën e qeverisë. Kjo nuk është korrekte. A ishte obligative të votojë edhe për lokalin në Haraqin, ku ish faktikisht Zaev merr përkrahjen në parlamentarën në Haraqin. Dhe vetëm se ja kishte borx Haraqinës kanalizimin edhe shumë gjëra tjera. Dhe tani domethënë ajo përsëri domethënë difishohet një përkrahje e tillë. Domethënë është kjo situatë. Po. Se vetë duhet të kredi që ndonjë është problem atë në parlamentare. Kështu që kjo është diçka e veçantë, po ndoshta nuk është momenti që të flasim tani. Qeveria duhet të përkrahet edhe komunat ku fiton VMR-ja. Jo vetëm ato ku fiton LSDM-ja, edhe jo ku fiton Partia Shqiptare. Dhe kjo është pak e rrezikshme, domethënë ky premtim se nëse votoni partinë që është në qeveri, ju do ta keni punën mirë. Se kjo ishte pikërisht ajo që edhe solli deri te rënimi i qeverisë së VMR-s, sepse u pa ndikimi i qeverisë në zgjidhjen e problemeve lokale. Dhe kjo është ndoshta rreziku i cili mund të shpijë deri te një përsëritje e situatës që ne kishim, edhe pse nuk besoj se kjo mund të përsëritet në mënyrë ashtu të thjeshtë, po rreziku nuk duhet të përjashtohet. Zoti Luma, keni diçka të thënë? Parashtohet një pyetje shumë interesante, a do të fitonte kandidati bie fjala Maqedon i LSDM-s? Mendimi im është që cili do të qoftë kandidat nga cili do të qoftë etnikum, por i LSDM-s në Haraqin do fitonte. Pra përfshire kandidate Maqedon. Sepse Haraqinës me të vërtet i është bërë një padrejtësi e madhe, unë profesioni im ka bërë të mundur që të hyjë të jem shpesh prezent në të fshatë, ashtë lanë bazdore, si kur është në një skaj këtë tjetër të botës e lenemat Maqedonisë.
Pa lidhje... pasur për krahje nga qeveria, zoti Luma... E pra, prandaj, ata kanë qenë shumë të menshur, kanë prit për krahje në... S'kanë pas ku të mbështeten tjetër, nuk hymë ata kanë qenë shumë të menshur. Po jo, janë mbështet pikërish në forcën e qeverisë. Se duhet të votin partinë në pushtet që të zgjidhë problemet lokale? Edhe jo, vëmëroj e ka obligim të zgjidhë problemet, jo vetëm lëshë. Ashtë, të ne nuk është. Dhe kjo është problem. Ashtë, të qështë që duhet jush, dhe të luma i bie që të gjitha kandidatet e PD-s duhet të fitojnë në gjitha komunat, sepse është pjesë e qeverisë. Jo, nuk është vërtet. Të jesh Araçina ka qenë me kandidat shqiptar, ishte kandidati i BDI-s, po s'bëri gjë. Do ta them edhe këtë, kam menduar gjatë kohë ta them ajo, po më intrigua ta them. Partia shqiptare, prej një kohë këndi, po madje edhe tër kohë, kanë qenë sparit partner i përfaqësuesit Maqedon. Partisë përfaqësuese Maqedonia në qeveri. Si dhe e dinë që në vetën sparing partner, është partner për trenin. Që nuk ka armiqësi, nuk tregon armiqësi për ambicie për të fitu. Kjo është termi sparing apo sparing, se di tash si unë e di si sparing. Por të kalojmë në pyetjen e dytë, shumë interesant pyetje, a e kanë votuar partin apo kandidatin apo personalitet. Sipas analizave dhe votave të grumbulluara, kam një mendim timin, si di mund të edhe mos tjetë i sakt, bje fjale kandidatin e Dibër i BDI-s, zoti Rushdi Lata, dhe po ashtu kandidati i BDI-s në Tetov, kujtoj se përveç votuosve partijak, kanë pas shumë votuos që e kanë votuar personalitetin. Individin. Pra, sepse gjatë veprimeve të tyre në këtë rafsh të pushtetit, pra në pushtetin lokal, kanë pas një farë autonomie, kanë guxuar të kenë ndosha autonomi më të madhe se sa këto të tjerët që kanë qenë ndoshta në skajshmëri servil partijak. Kjo është mendimi im. Ajo që duhet spaku partit politike shqiptare dhe gjithë shqiptare të brengose, si mbas po ashtu analizave të mija, është raporti i forcave në Bërvenicë, në komunën e Bërvenicës, ku kemi një avantaj të kandidatit të BDI-s, por me njerë afer e ka kandidatin e Vëmëros dhe mba pastaj edhe atët të LSD-s. Këtu, si pas mendimit tim, mund pritem edhe shpesher edhe dreqit bëje koalicion me engjë. Për interesa kuptuar veçantë. Kurse në për komunat tjera... Dhe pëse në velja është i pavarur, në vrepa e ziti. Ashtu, e kërkuj falje. E mbështet, e mbështet, bëdi, e mbështet. E mbështet, e mbështet. E mbështet, e mbështet. E mbështet, e mbështet. Në regull, në regull, kërkuj falje. Po, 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 e mbështet. Sido që tjetë, sido që tjetë, do më thamë, këtu duhet spaku tash... si të them, ambienti politik apo qytetarët e Bërvenicës, në vërën të parë shqiptarët, duhet kënë shumë kujdes, në qëfar hapash do të marjen dhe sa do t'jenë të gatshëm, qëfar agilitetit do të tregojnë gjatë daljes në votim, në raundin e dytë, duhet mobilizohen që t'japin shansë dhe t'i temve pajaziti që të përndryshe, mendoj se këtu edhe mund shqiptarit të humbe postin e krye bashkiakut. Kurse për qytetet tjera, në bas të raportit forcave, për sëri dhe bohan koalicione që mund tjenë të pritshme, tashi duke analizuar këtë të rikthehem për sëri në paralajmërimin e koalicionit Besa me Aleancën për Shqiptarët, ka mundësi Besa të ketë qasi ambicie për hirë të qëndrimeve që i ka karshi BDI-s, të fitoje aleat që të pamundsoje kandidatit të BDI-s, atje ku ka mundësi. Ku për shembul si pas jush? Po thuaj se gati në të gjitha komunët tjera, në Qajrë në rend parë. Që është, me gjitha ta, është bastion, ka qenë bastioni i BDI-s. Në Saraj, mendoj se nuk ka shans,
Mund e njëjta gjë të ndodh në stru, në Gostivar, pra tash alianca me ndimin e Besës të fitoje, kurse në Çair Besa me ndimin e aliancës të fitoje, kështu me radhë, mund jenë të pritshme këto lloj kombinatorikash për dalë, por si do që tjetë këtu për shqiptarët nuk do tjetë në një humbja apo fitore kush e di çfarë, si pas me mund tjetë edhe një pat pozicion, kush do qoftë që të fitoje nga këto, është shqiptarë dhe besoj se nuk duhet edhe të hargjohet shumë energji në këtë drejtim. Energjin shqiptarët duhet të koncentrojnë atje ku i përmenda. Një dileme, rrezikohet vendi. Një dileme kam. Kur flasim për BD-n dhe aleancën. Pse duhet të BD-ja me çdo kusht ta fitoj Strugën? Kur dihet se Struga është bastioni i aleancës, janë partner koalicioni në qeveri, edhe mundesh të ndodhë që ndoshta kandidatë shqiptare dhe të mos shkojnë në rrethin e dytë, teoretikisht, sepse edhe vëmëroja Dori, sigur që ishte në Kurçov, edhe në Struk në zgjedhjet e kaluam, ishte një tjetër rast. Mirë, rrethin e parë, atëherë dolën, në rrethin e dytë dolën, doli vetëm një. Zgjedhjen sera doli në zgjedhjet e kaluam 13. Jo, ishin dy, po pastaj. Po në rrethin e dytë doli Alben Labunishti, pastaj mbështetën në rrethin e dytë. Po doli vëmëroja i dytë. Mendimin e BD-s fitoi pastaj Sela. Po. Dhe kjo është dilemë, do të thonë se ne flasim tani pse aleanca që është koalicion me BD-n në qeveri, tani bën koalicion me një parti tjetër, mirë po duhet ta shohim edhe anën tjetër se BD-i ban konkurrencë me një që me një komunë ku... A eksiston në ndoshta... A eksiston në mësia që në rrethin e dytë BD-i ta mbështes, zoti Selen, se sa është e përsi atje? Kusht ta mbështes? BD-i? BD-i, po. Po, a është pikpytje? është pikpytje sepse në rrethin e dytë del BD-i? Jo, në Strug nuk del, sepse është BD-i është kandidati dytë. Po, qartë është është, ka kundër kandidat me që ato zotë të shilja kërësorme po? Alianca me BD-i ndër, po, ma BD-ia petë në fitoj vetë në rrethin e dytë. Sepse njerë u tha se del zedin sjele me kandidatin e lësë dhe mësë në rrethin e dytë. Me vëmaron ishte lajmi parë, pas të rëndërë. Sot ka ankesa nga të dërzuar atë. Nuk besë që mund rishej. Vetëm se unë mendoj që nuk ka të keqe se kanë garuar në Strug edhe BD-i. Jo, nuk dhe më që ka të keqe. Me gjithë se unë mendoj që kjo është shëndosh për demokracinë, letë garojnë, pavarësisht janë pjesë e një koalicionit qeveritarë në rang në nivel shtetëror, mi po edhe diçka dhe me thonë u dhe me thonë vërejt në këtë zgjede. Dhe me thonë, Besën e kemi duke filluar nga Tetova dhe Shkupi, ku u pozicionuan dhe u theluan kryesisht këto, dhe sa interesant nga Gosivari dhe Andeje kemi aliansën për shqiptarët, flasë për opozitën, për partitë më të vogla. Dhe sa bëdi inë e ketë të shtirë dhe me thonë gjithë andë. Strugë, Gosivar, Dibër, dhe sa Pologu dhe Po, edhe në këtë situatë, tani, këj koalicion, që është i paralemruar, mëse do funksionoj, nëse do funksionoj, me që nuk ka përplasje tani direkt mes aliancës edhe Besës. Pra, ati ku bëhet koalicion, direkt dhe me thonë kandidatët janë BD-i aliancë ose BD-i Besa, që në thonë ndoshta ka rastisur, mi po e ka kryuar dhe me thonë një, në atë këptimin to have hands free dhe me thonë, të veprojnë të lirë në tavolin, pasi që nuk do lodhen shumë për një, në atë këptimin, për të andarë kolacin, për shak se janë servuar ashtu gjërat. Desha të them se BD-ja nuk ka drejt morale të ankohet për koalicionin Besa Alianca, për arsye se ata i bën konkurencë në shtëpi, thejnë atë, kushtimisht temi në Strug, bashkë me Lesë dhe Mëna, dhe pëse Lesë dhe Mëna në Strug nuk e përkraj BD-in, po këte kishe fjallë, me tha nuk ka, se ishte fjallë edhe për etikën ose e partive dhe me thonë se sa pa, mendojnë dhe të i bajmi se agresiviteti i Selës, ndaj zëti Selës, ndaj BD-s, flasim para fushatës, para fillimit disë javë para fushatës, bëri që ose nga smoj BD-in që të dalë me kandidat në Strug. Dhe në rastin konkret nësi shikojmë numrat në Strug, qoftë në aspekt teori, qoftë praktik, e ka vështirë të fitoj tani zëti Sela, pasi që votuesi i VMR-s nuk mendoj që mund të votojë Selën me atë vokabular që kishte në parlament para pas. Gjithashtu dhe me thonë edhe ata të lesë dëmës. Kështu që... Unë nuk e mbroja së bëdinës... Jo, i flasin në aspekt kështu... Paremisht nuk ka pse t'i dhënohem... A me ndë që rezikoja i si lider partije, që shkoj, dhe me thonë, u këthije në Strug, të bëdë një në atë kuptimin një odheqës lokal,
pasi që seriozisht ai pat një ngritje, pat një tjetër, është tema tjetër aty. Po mirë, nëse nisemi nga ky prizëm, atëherë cila do i a do jetë strategjia në drejtim të asaj që të forcohet koalicioni qeveritar aktual që është apo jo, mendoj se mund ta prishim atë mozaik që një farë forme unë e mbështes, pasi që nuk ka fuqi absolute atë që e tha zoti Luma më herët, domethënë që komplet e bllokoi pjesën maqedonase VMRO dhe thjesht nuk merrej frym lirisht dhe tek ne shqiptarët megjithëse domethënë kjo nuk i pëlqen te BDI-s në një farë forme, por krijoi një mozaik paksa domethënë dhe ishte më e favorshme dhe më e shëndoshme për demokracinë pasi që çdo shqiptar nga Komanova deri në Struk kishte mundësi pas BDI-s të mbështet një opsion tjetër politik. Dhe tani me këtë matematizëm ne ngushtojmë. Me që në aspekt teorik, numrat janë okej. Okay. Në aspekt praktik, unë kam frikë që mund të rezikojnë alianca bashkë me Besën që ndoshta asë një komunë mës të afitojnë. Kësisoj, pasi që mobilizimi tani i BDI-s dhejet i difisht krasim atë që do të kishtë në rrethana normale. Do të thonë, nëse këto dy tani, nëse është e vërtet informacioni se janë bashkuar, kanë bërë koalicion, atëherë do reflektoj të mobilizimi. Po, do mobilizoj BDI-n. Sigurisht pak më fuqishëm. Në qëse më lejoni në lidhje me këto koalicionimet, si pas mendimit tim, çka do t'ishe ma reale, ma optimale dhe ma e drejt që do në liron të edhe neve dhe në relakson të votuosit shqiptar. Me që Besa me aliancen janë në qeverisje qendrore, pra janë në koalicion, me BDI-n kërkoj falje, po, me që janë, atëherë ata kanë pas mundësi t'i ndajnë qytetë, bashkërisht. Gjë shumë e qëlluar do ishte. Po. Një do rikthehte krenaria shqiptare për një besë dhe për një bashkëpunim reale, jo vetëm parolë. Ka pas mundësi, pje fjala këtu ka pas shumë fat, tash lëvizja Besa që nuk ndodhe kjo, se për ndryshe do eliminoshte Besa nga skena spakut pushtetit lokal, me atë qëndrimin e vetë për pushtet qëndror që mbeti jashtë, në fakt edhe do t'i humte gjitha adutet për të vazhdu si parti politike, por fati i lëvizjes Besa që ndodhi kjo, që ndodhi tashi në rafshin lokal një përplasje shumë e fort, kisha për të thanë, mes lëvizjes për aliancës për shqiptarët edhe BDI-s. Pra, kjo do të bënte ambientin politik shqiptar më të fort me numër të votave bindshëm dhe shumë kandidat për prefekt do të kalonin që në raundin e parë të zgjedhjeve dhe krenaria e jonë e shqiptarëve do ishe shumë më e madhe. Zoti Luma, nëse shikoni Strugën, si mund të ndihmojnë këtë rast në këtë koalicion Besa kur ka vetëm 1000 vota në Strug? Si mund të ndihmojnë, domethënë në rastin konkret të aliancës për shqiptarët? Pastaj kalojmë domethënë në Gustivar. Po ndani? BDI si mund të fitojë? Kush do të kujtë për këtë? Okej, BDI domethënë vetëm se kuptohet, lëse të më ka një marrëveshje publike për atë dhe mund të kemi një përsëritje. Na e kemi pastaj Gustivarin. Çka nëse nuk do të futet në lojë VMRO? Në të dojetë problem edhe në Gustivar. Për sëri, unë jam skeptik që ki koalicion mund të jetë, mund të reflektoj si funksional në rafshin lokal. Me se numrat... Jo, në rafshin lokal do të ishe shumë funksional. Do të ishte si këtë të bëj një koalicion me BDI dhe aliancës që thatë ju parazjedeve. Atë them, parazjedeve, në flasun për tasht. Po, dakor, ama për tashpëtuar është vonë. Për tashpëtuar, dhe më thonë, njëra tjetër të një është vonë. Nëse ka përpjekje për tashpëtuar. Jo, që fa. Ata më dojnë të fitojnë për vete, vetë. Je, kam fjallën, Besa dhe Lanca tani, jo, BDI. Ishtë Besa dhe Lanca. Aha, një në tjetën të shpëtojnë. Unë në këto paracitit e mje publike ishtë shmangem agitacioneve. Jam jashtë asaj. Tashi është strategjia e vetë partive politike që janë, tashi kanë deshen apo zdeshen, janë në një situatë të këtil të korelacioneve tashtu si janë. Ata duhet bin vendim të shohen se cilë dhe ishe interes në rëndë parë i shqiptarve, mande interes partijak, po edhe në fund edhe interes i aty në individve që e kanë marë guzimin të jenë pjesë e këtyne garave. Edhe një detalj që harrum, në Kërqof, aliancë e për kraj BDI-n,
apo edhe Besa e përkraj Bëdin. Domethënë shqiptarët kishte një far tash do të mund të themi se ka qenë oportune sepse kanë ditë se vetë mund të fitojnë. Ama garuan me listë. Përna? Garuan me listë. Me listë është okay, është edhe më vesh. Jo, për shkak se gjithkohon flasim që ka ose nuk ka kombëtarizëm në atë që janë tërhequr nga Kosova. Nëse analizojmë numrat në faqen ndërhina, domethënë në Kosovë, shembull Besa në listë ka marrë 1395 vota. Okay. Aliansa ka marrë 3388. Okay. Domethënë është larg asaj që mund të shkuat ato me kandidat, atëherë si do ishte rezultati? Me vëmëron? Me vëmëron. Domethënë përsëri do ishte në përsi. Dallimi është shumë i madh, mbi 6000 vota. 6000 vota. Domethënë nuk kishte rrezik. Do kalonte përsëri për shkak se nuk i bënte 51%, kjo është pikë tjetër. A do i bënte 51%? Do i bënte, sa është dallimi shumë i madh. Do të ndikon te 58-9% tani domethënë ka kaluar. Okej, në rregull. Ama atë s'mund ta dish para se të dalësh në zgjedhje. Po, Jehona e bën veten pastaj kur ka. Është çështje që s'po. Po kur janë nis ata, me niyet janë nis që ti ndihmojnë. Pa marrë parasysh rezultate. Jo, është për të respektuar ajo. Nuk ka dis, nuk ka. Të kam fjalë. Edhe ndoshta duhet të komuna pse ishte edhe zgjedhjet e kaluara, Struga dhe Kërshova ishin kishin një far statusi të veçantë, edhe pse Struga pak më po, si të rrezikuar. Këtu e kishe fjalën. Flas për farimin, flasun e kush është më i mirë, kush më i keq. Farimisht gjithë kanë bë matematikë që aty një përgjigje, nëse janë brengos shumë për interesin kombëtar, për në zgjedhjet lokale edhe nuk ka shumë interes kombëtar, kemi kështu real. Atë më nxehtë do jetë Gostivari, me sa i shohim numrat, do thonë Gostivari është pak pikë më kritike, domethënë për të dihet, edhe për Bodin edhe për Aliancën, pasi që shifrat janë shumë afër. Flasim për komuna urbane, jashtë të tine rurale, ku është Teartca afër, ku është Bogovina afër. Cilat si pas jush duhet jenë matematikat, qoftë për BDI-n, qoftë për Aliancën, që fiton? Mire, ke Turqit në Gostivar, në tonë. Turqit prafësish kanë dikun të afër 2000 vota, edhe faktire Turqve, që nuk është për ta nëshmuar, dikun 1126, që me gjithatë do të luaj rol, dhe nuk është për ta përjashtuar, dhe me thonë, nga loja, duke pas parasysë dhe këtë rënje të votuese në rrethin e dytë, por do tjetë një garë interesante. Kemi një... Dhe majak, është ka... Jo, direk e kam bështetur. Ka mërë direk e bështetur. Po, se kjo është një element shtesë që nuk e përmendëm. Thonë, për herë të parë, një sinë Maqedonisë Demokratike, ke një kryeministër Maqedonas, krahasim nga periudha 91-2016, që mbështet për herë të parë publikisht një ose më shumë kandidat shqiptar. Nëse më parë kishim një në atë kuptimin kryeministra që kishin aversion dhe shqiptarëve, pak të kështu ne përceptonin si popullat shqiptare, dhe mos flasim për një fitore ose për një koalicion sinqert. Dhe kjo është për ta përshëndetur, apo të rast në ratë të parë kryeministrin, që ka bërë një hap mjaft rëndësishëm, dhe sigurisht që edhe kjo ka ndihmuar që të bëjë Jehon tek shqiptarët se ja, domethënë bëhet fjalë për një koalicion të shëndosh, jo siç ishte ai paraprakisht mes VMR-s dhe BDI-s-ku, vetëm se përfaqësonin për shkak se popullata i delegonte me vota jo me vullnet, domethënë të mirë. Nëse siç thaat ju le të themi votat e partisë turke për cilin kandidat ta se do shkojnë? Po, sigurisht, pas edhe shpati seni, dhe me thonë, dikundi 1556 i ka shpati, dhe me thonë, alianca tjetër. Dhe ju thoni që këto do shkojnë në favor të një vëzëndej? Tash, nuk e di, si pas asaj që Zoti Veseli ka deklaruar shpesh që ka pas qëndrime pro BDI-s, dhe me thonë, sigurisht që ka elemente që ai mund të mbështes, dhe me thonë, në rrethin e dytë, dhe të nuk janë pak, por në Gostivar, 1556, besë që është numëri i respektuashëm. Se vetëm 500 vota kërëson Zoti Bejta kundrejt Zoti Taravari. Pas të i keve mëron me 3500, dhe në është numër njës dhe grishti math, po, edhe PDSH me 700 vota. Bas kësa ironje drastike, le të themi, të humbjes në këto zgjedhje lokale të vëmërosa, do të ketë ajo vullnet që të delë dhe të bënë matematika, le të themi, për tja prishur matematikat BDI-s, për të amposhtur BDI-n, për tja këthyre në një farë mënyrat që se bëri BDI-a koalicionimi me vëmëro dhe komunenë. VMR do të kaloj keq pas zgjedhjeve lokale dhe gjitha të investime në thojzat që ka bërë të bloku tjetër nacionalist tani ka filluar që të zhvishet dhe të shihet dhe me thonë ajo realja se qëfar ka konkretisht pas asaj nacionaliste dhe unë pres që menjëherë pas lokaleve të jenë më të zëshëm ata opozitarët brenda VMR-s që të kërkojnë shkarkimin ose dërheqen Gruevskit dhe sigurisht që ajo të insistoj të qëndroj ndoshtë të delin e parlamentarët e parakoshme ku besoj që dhe jetë shumë larkë, respektive shumë afrë që ajtë që të tërhiqet
tërësisht nga skena politike. Nëse këtë e pësoj dikur Lupsha Gjergjevski, cili ishte me gjitha të themeluës dhe e mbante nën kontrol shumë ma shumë se Gjergjevski që e ka vë më rësot, dhe i si i tilë pra diktirua, një farforme të alëshoj partin, dhe me dhe që kjo është fillimi i fundit i kësaj në të kuptimi në nomenklature në thojzat të dhunshme që e ka pushtuar, që e ka pushtuar Vëmëron dhe e mban peng, pas të blokada, vije ku që e ndërkomtarve që kanë vendosur, pa dishim që është vendimtare, ne dim sa lider në Balkan, apo, e prekën vije në ku që vendosën BE dhe SHBA, dhe sot ata nuk i kene s'ken, bilim unë dëshkuan shumë kesh dhe me thonë në Jo, më bani më sigurisht se Macedonia në hartë po të shihe edhe në aspekt në nivel lokal, po dhe qendrorisht e ngjyrosur më tej për kuq. Dhe tani për një moment na doli gjithçka blu. Të njëjtit votues votuan LSD-n, po ju thatë para prakisht se në zgjedhjet lokale ishte situatë pak më e qetë dhe më lirë shumë votuesi e shprehu vullnetin e vet për cilin opcion dëshiron të voton. Po edhe kjo fitore ka që mave, le themi e lidhje social-demokrate, nëse nuk menaxhohet, nëse i bje fitoria në kokë, mëse mërë mësysh vetë vetën, mund të nakthehe këtë rishë ndoshta jo, gruevizmi, po zaevizmi, është e njëjta formë. Nuk të amarë hapsiren, në më thonë, bashkëbisiduese, por unë mendoj që ata morën mësim. Ishte para prakish shembul për të keqë Serbia në rajon, ku konfrontua me BE-n, NATO-n dhe SHBA-n, dhe pse keqë tani ishte Macedonia në një fazë para futjes në këtë konflikt të madh me BE-n dhe NATO-n ose SHBA-n, dhe thjeshtë ra në hendek dhe ka vështirë tani që ta rimerë vetën. Zaevi për mua, dhe më thonë, me gjitha të karshinesh në blokun Maqinas, për mua, me gjitha të në pamjet të parë, duket se është një politikan më i sinqertë, më i hapur, me që nësë analizojmë, jo vetëm që bështeti kandidat shqiptar për herë të parë në historinë e Maqinisë, për herë të parë një lider i një partije maqedonase, një partije serioze, del hapur në fushat dhe të regon se do të bëj këtë koncesion dhe të drejtëve të shqiptarve, që nuk ka ndodhur asnjëherë. Ne në fushat e mësuar që ti dënojnë me pra retoriken e tyre shqiptarët për të fituar të bloku Maqinas. Dhe për herë të parë ndodhi kjo, dhe si i tillë arriti me gjithë se fitore ishte ngusht, kuptohet gjithë ata që ne ndëgjuam dhe lexuam gjatë gjithë asaj shpërthimit të bombave se si janë bërë malvezimet, për sëri ai nuk mendoj që do ta bëjë lëshimin që kanë bërë të tjerët. Por ndoshta tani do ishte klima e favorshme që pas zgjedhjeve lokale, kur VMRO vetëm se ka filluar të katandiset, që të përshpejtoj procesin e futjes rrëth të pa në NATO, ose të nëse mund të flasim për çështjen e emrit dhe gjërat e tjera. Në të kundër tënë, ai mund të futet në ciklin e njëjtë, apo ku edhe përfundoj Gjergjevski. Në lidhje me këtë, po që se me lejoni, kuap një përgjigje, mendimin tim të shfaqi të publik të bëj. Duhet dim se parashtot pytjen mos është në një rezik fitorje e LSD-mës në rafshin lokal. Specifikat e rafshit lokal dalën shumë nga i qendrori. Këshilli vendor nuk është parlament. Për qartë, po, pushteti qendror, pushteti lokal. Pushteti qendror... Kur t'i keni në duar dy pushtetet, ajo nuk është... Jo, nuk pushteti... Raportet e forcave në pushtetin qendror janë ashtu si një edhim si janë. Në dalim prej 2, 3, 5 sa janë deputetve. Kështë që e nde VMRO-ja në pushtet qendror është parti që në cilin duhet logaritit. Me gjitha ato hiret e veta që mund të bëje. Sepse është pushtet qendror, është e nde qendron ashtu si qendron. Do të kishë ndodh në zgjedhje të arshme, po që se bëhot një fitore e këtil si në rafshin lokal, atëre mund të sfaqet në i rezik edhe të sprapset të themi lideria po elita politika e LSD-mës e të bëjë diqka që nuk besoj, po si do që tjetë mund, atëherë mund të mendojmë për një gjotë të këtilë. Ingerencët e pushtetit lokal, fatë keqësisht janë shumë të pakta, me një rast të thash pjesa dërmuse e kandidatve që kanë garuar për kryetar komunash, si pas me më djerë asë që kishin ledzu ligjin për për qërilësje lokale, se qëfar ingerencët e qëfar ofron si në aspektin organizativ, si në aspektin e prurjes vendimeve, si në aspektin e kompetencave,
ajo që është shumë me rëndësi si në aspektin financiar. E të investimeve. Ju lutem, vetëm një gjë, nuk e di opinioni a din ajo, diku rreth 20% apo 25% apo diçka më pak se kjo e politikës fiskale, tatimeve, kështu me radhë, që grumbullohet nga qytetari, shkon në qendër, nga jo refundimi është diku rreth 20%. Që do të thotë, në fakt, qytetet me ligjin për funksionim për veqeverisje lokale janë shëndruar në fshatra. Fshatrat janë shkatru gjithsej. Kështu që tashi, politika shqiptare, apo edhe të gjithë të tjerve, duhet të ullen, të bëjnë përpjekje të ndryshimet në ligjin për veqeverisje lokale, rritje e kompetencave të pushtetit lokal, sepse një komparacion që kam bërë unë, nga ato, si që eshin kohën e Kardelit, shumë më tepër ingerenca kanë pas në politikën fiskale komunat, se qendra, në të sistem një partijak. Që do të tëtë, tashi, ky aspekt i qeverisjes është devalvuar, ka dalë jashtat gjitha binarve në dam të qytetarë. E ke në Kosovë rastin, në Kosovë, komunat kanë shumë shumë në Amerikë bje fjala, 35-20% po atë rikëthim refundimi i mjetëve në pushtet lokal, në shumë shtetet e Evropës, ndoshta edhe ma shumë, të ne, më duke se rreth 20%, nuk jam i së nështë. Jo, 3%, të ne ka kaluar në 4.6% të vëshës, aqështë. Ishte 3% dhe me disa faza kaluar në 4.6, tani pritet kaluar në 6%. Të vëshëja është ashtë e tjetër, unë flasë për aspektin e përgjithshëm të tatimeve, kështu që... Tjera që janë minore, tjera për shak se burimin... Pra ndaj, elita politike shqiptare në të ardhmen duhet me ndoja dhe për këto gjara. Edhe këto ingerenca që i kanë, nuk kanë mundësi të shfrytëzojnë dheri në fund. Pra ndaj, ato premtimet, ato gjanat që i kanë qenë gjatë fushatës, kanë qenë... Mjegu, në fakt. Do isha ndërlidhë në këtë se kjo është në fakt që është shumë e rëndësi, për asyje se edhe kjo në këthen përstëritë që është kush dhe fitoj në cilën komunë dhe me qëfar koalicioni. Problemja se nëse shofim në këto 25 vite në Maqedoni, të bloku politikë Maqedonisë ndodhi një profilizim, ku tani kemi dy parti kryesore të cilat në vete i përfshinë dhe partit më të vogla, të cilat nuk kanë një forcë, mirë po hynë ati sa për qefin, ta bënë qefin e vetë, t'jen lider partijë, mirë po realisht kemi dy partijë. Dëse të shqiptarët kemi 3-4 gjithë kohën. Kishim 2, pastaj... 3 u profilizuan tani. Tani u profilizuan 3. Prej 3 u profilizuan 3 tani. Mirë po, nëse kemi parasysh hapsiren e vogël, të cilën shqiptarët e kanë në dispozicion, të themi kushtimisht, edhe nëse kemi parasysh këtë ndarjen e kësaj hapsire, atërë kuptohet se çështjet esenciale për jetën e qytetarëve mbesin në rend të dytë. Dhe askush nuk flet tani se si mundet Partia Shqiptare ose Komuna Shqiptare ta kompenzojnë mungesën e investimeve në Komuna Shqiptare. Ne e shohim atë jo vetëm në komuna, po edhe në brenda komunave. Unë jetoj në komunën e Karposhi, për shembull, në Rrez. Gjithë komunë e Karposhet duket si park, si bafqe. Në Rrezi duket si një, si thëmë, si një, me radhë një bombë. Asë njëse nuk është ndërtu. Si tira me zbashës. Po thash nëse kryetari i komunës Karposhet, dhe këshem një vetëm të begaton ka që janë thy, të e ndërtu Karposhet dhe të këshim pru në Rrez, të ta bëshë një shesht bukur. Dhe me thanë, asash nuk ka investu. Edhe këtu është problemi se Partia Shqiptare nuk ndoshta duhet të tulen edhe të bisedojnë për një strategji se si të avancojnë komunën shqiptare edhe fshatra shqiptare, të ndërtojnë rrugë e kështu me radhë, dhe jo të luftojnë ashtu shumë për se kush të cilën komunët a marë, sepse komunët janë si ndërmarje. Kryetari komunës, Partia ka qenë vetë kryetar komune, është menager. Dhe thani menageron bugjetin të cilin e caktonë këshilli komunës, me propozimin e kryetari, kuptohet, po është një loj menagjerë, nuk është si parlament kërë këti politikë ndërkomtare banë, të nuk banë politikë ndërkomtare banë,
i zgjedh problemet esenciale të qytetarëve, edhe mendoj se duhet të pak më me tension më të vogël të shkohet, dhe jo as të sikur që është kjo, sikur të ishte çështje e jetës së vdekjes, se kushti në komun ta fitojë edhe koalicione të lloj-llojshme, duke mos mbajtur llogari se ki koalicion me këtë ose me atë parti, a e avancon ose dëmton pozitën e komunës për cilën ti ban koalicion. Se ti, edhe kjo duhet llogaritet. Ne përmendëm Haraqin ose një shembull ndoshta specifik, mirë po, janë edhe komuna tjera shqiptare, ku për hir të rrujtjes së pushtetit, ndoshta humbet pozicioni i partisë shqiptare kërshit qeveris, e cila është ajo që vendosë se sa mjetët do shpëndojnë për komuna, edhe në cilat komuna, sepse qeveria ka mekanizmet të ndryshëm. Oshë kjo 1% që bruto prodhimit vendor, i cili duhet shpërndahet në mënyrë barabar. Kjo nuk ndodhë, po kjo ndodhë në përmjet ministrive të ndryshme, dhe këtu bëhet manipulimi i cili nuk është i dukshëm. Edhe në flasim për këte, folin dështë të zjedin, se lësë është kryetarë komunë dhe është lider partijë, kështë mundësi në shtë... Formula është diskriminuese, disa e din opinionja... Kjo është problemi, dhe me thanë, edhe duhet të flitet për këte, se si komunët të detyrojnë qeverin, pa marë pasu që është BDI-ja qeveri, aty kur bënë matematikët dhe Ministri të Financave, nuk janë të, nuk kanë qenë shqiptarë në samë këtu, ndoshta ka pas ma herët, ndoshta Ministrë e Financeve, Gjithë Hajredini ka qenë, po, ja ka qenë në fillim, ku endës ka pas regula qartër, dhe bugjet, dhe ekspertën, asë nga bëjë se pas. Po, ka qenë periud shkur, pas. Mirë po, kështo një periud gjatë, më thanë, kemi pas Ministrë e Financeve, shtë cilët i kanë diktu atë derdhin e financeve në për komuna, në përmet fondeve ndryshme, fondi rrugëve, fondi për infrastrukturat në shumë për ujësjet, sa kanalizime kështë. Edhe nëse i shef këtë sende, do të konstatojmë se në fakt të tohen e ke që jeton ndër ujë, nuk kanë ujë. Me gjitha të burime ujë? Me gjitha të burime dhe burime që e furnizojnë gjysën e maqenisë, shkupin edhe kështë me ratë. Dhe këtu është problem. Edhe ndoshta ne si opinion duhet pak të drejtojmë gishtin të liderët shqiptarë, të me ju duhet pak të shifni se qka ju mund të bani për komunën shqiptare, dhe jo vetën kush dhe të sundoj këtë së atë komunë. Po, dhe është mandati i fundit që kryetarët e komunëve, ose partit tona politiket, flasim për qështje dhe me thënë të nëse mund qëtë ekologjike. Dhe thënë, pas 4 viteve, unë nuk mendoj se duhet dalin të njëtit, të flasim për kanalizime, të flasim për ujësjellës dhe për asfaltime. Ne duhet qëkëm një hap për tej. Nëse ne tani nuk të flasim për hapje në shkolleve të reja, të fillore, të mesme, qerdhe, parë që këshëm ratë, mendoj që seriozisht do të humbim shumë kohë. Por, unë ndaj mendimin se aty ku ishim, në thënë, 2 ose 3 partijë shqiptare, ishim 5, nga dhe me thënë, po thuj se tani u veshme u pozicionuan 3 në elektorat shqiptar, ndoshta shumë, por letë nge një opcioni 3, pasi që nëse janë 2 opcione, ose si që ishin më herët, ishte problem kur popullata e revoltuar nuk ishte se ka të orientoj për një opcion të tretë. Ndoshta mund pak të ndimoj, ose që më dhe ke anglezët, i kanë 3 parti politike, laboristët, konservatorët... Kanë 50 milion popullat, ne jemi 5.000, 3 parti. Janë në mes, dhe ndodhë që zakonisht janë në qeveri, ose ma ata, ose ma ata. Filesëi janë në Shqipëri. Po, filesëi janë në Shqipëri, prapë si shpa. Shumë larkë shkuacion. Po, atëre të këthemi prapë zgjedhjeve lokale, këshu si 2 pytjet e fundit para përfundimin të këti debati. Zoti Seni, shkurt, kush do tjetë fituse në këto zgjedhje lokale në taborin politik shqiptar? Në bastë numrave dhe, në më thonë, bastë analizave që... Kush do të fitoj, mendoj, numër më të mështë komunave që... Numrat flasin që reflektojnë në fitore të BDI-s. Tani, nuk në kupton se BDI duhet të fitoj të gjitha komunat, në mënyrë absolute, pasi që nuk dhe ishe shëndosh për demokrasin. Unë besoj që pjesën dërmuzet komunave do të fitoj BDI-n. Do të fitoj BDI-a duke filluar nga Likova, që shifën qarë numrat, që janë, dhe me thonë, në favor të BDI-s, në Qajrë, përshka këtë avantajit që ka, dhe përshka këtë përkrajës që, dhe thonë, ka nga LSDM, të pa diskutim, Saraj gjithashtu është gati se nuk kaloj në rethin e parë, dhe gjdo kombinim tjetër
për mua do ishte nonsens që të përmbiset ai rezultat. Në Tetov, unë besoj thellë që do të fitoj zonja Arifi, për shkak shumë arsyeve. Unë pajtoj me zëtën luma ku praprakisht ta që përveç partisë politike, atë që njerëzit janë ndoshta pak edhe më të ngritur intelektualisht, por dhe politikisht dhe janë orientuar ka edhe personaliteti i saj, dhe me thonë, si intelektuale, si profesoresh, që kanë ndihmuar, dhe me thonë, në këtë proces zgjedhor. Në Gostivar, shifrat janë afer, por mendoj që në blokun tjetër opozitar, votuesit e VMRO-s 3000 sa të Shpati Senit, pra të Zoti Veselin Mehmetit, dhe të Partisë Turqve, nuk mendoj që mund të kalojnë aq lehtë te nëse ka një koalicion me Selës edhe Besës, kështu që në të kundërtën do të ishte ndryshe. Nëse nuk do ishte koalicioni mes Selës dhe Besës, në të rast do me thonë, ndoshta VMRO do të kishte mundësi që fshehur azi të jep një infuzion në këtë zgjedhje Besës, por ofrimi i Selës me Besën, mendoj që te VMRO-ja ka një aversion ndaj Selës, po dhe besoj që kjo do të është një handicap i madh në këtë cikër të dytë zgjedhor. Në Dibër mendoj që përveç Latës aty, si duket, domethënë nuk mund askush që ta përmbis atë rezultat. Në Sruk është pak e paqartë në Sruk. Pra janë dy komuna për mua që janë diskutabile, Gostivari dhe Sruka, që momentalisht janë flasim për urbane. Nëse për komunat të tjera, pra rurale, pra sipas jush Besa nuk mund të fitojë. Jo që nuk do të mund të fitojë. Domethënë janë aq afër rezultatet, nëse bashkohen të dia për ballbodi, saqë domethënë është vështirë të parashikohet. Në ato rurale, Bogovina, domethënë me LRPDSH-n, edhe domethënë Teartsa së bashku me Zhelinën, me Besën, përballë domethënë Bodis, janë afër. Do të thotë se janë tre komuna rurale, rurale, dhe me tonë që janë pra në Lavjerës që mund të quajmë, edhe dy urbane që për mua dhe me tonë janë diskutabile, dhe me tonë që është vështirë që edhe ne ta prognozojmë, po vetëm se mund prafasish bastë numrave dhe me tonë dhe analiza tona, dhe me tonë 3 plus 2. Zoti Mehmeti? Si pas me, këto zgjedhjet janë shumë interesante për disa arsye. Një është kjo që fati ju e analizojmë në se është mjaft reales, është e qartë se BDI-ja nuk mund të humbë në këto zgjedhje, kjo është për mu konstanta, ndërsa për Besën dhe për Aliancën, këto mund të jenë zgjedhje jashtëzakonisht të rëndësishme, edhe fatprurëse për të ardhmen e këtyre partive, sepse nëse humbin liderët e këtyre partive, në Tetovë dhe në Strugë në këtë rast, ajo do të ketë konsekvenca edhe për të ardhmen e partive. Të dy partive, dhe këtu mendoj se kjo është një moment shumë i rëndësishëm dhe do të jetë një luftë shumë e ashpër për këto pozicione, edhe pse në Tetov do të jetë shumë vështirë për Besën që ta kompenzoj humbjen nga rrethi i parë, ndërsa në Struk do të varet nga Partitë Maqedonase, sepse diferenca nuk është edhe ashtë shumë e vogël, kjo avantazhi i Aliancës, ndërsa në Gostivar do të jetë vërtet përsëri do të jetë një luftë shumë e ashpër me koalicionime. Struk në 1300 vota është në avantazh do të sjellë. Po, mirë, ama është tash pyetja se sa partitë sa maqedonëza do votojnë për njënë ose për tjetër. Unë mendoj se edhe në Alianca Besa, do të thënë ky paralajmërimi i bashkëpunimit nuk thotë se gjithë do të votojnë për njërin ose tjetrin. Ndoshta edhe nëse do të ketë një koalicionim, të themi kështu zyrtar, kjo nuk thotë se votuesit e këtyre partive nuk votojnë ndoshta një kandidat të BDI-s ose kota dion, ose nuk votojnë fare. Nuk ka garanca, nuk mund askush, sepse nëse kemi një proces i cili është i pandalshëm në këtë periudhë, mendoj se është procesi i emancipimit politik të shqiptarëve. Dhe këtu padyshim votuesi shqiptar ndoshta kanë shku pak më përpara se partitë shqiptare, edhe ndoshta te Maqedonia kemi pak tjetër situatë, kemi ndoshta një zhvillim paralel edhe partitë edhe votuesit të shqiptarë, mendoj se votuesit kanë shku pak më përpara, partitë janë pak më mbrapa. Kjo është përshtypje ime. Dhe prandaj nuk mund të bën matematika se Besa dhe Lanca i kanë që kash vota, Bëdi i kë kash edhe këto do fitem. Kjo nuk është... E ka përseve Gostivarit. Pa marë pasish, dhe me thanë nuk mund të ketë garantë se do ta
përmbledhen ata. Do ta përmbledhin një sfidë. Do të jetë intereson se ti mjaft e paqen. Në Strug për shembull, vetëm BD dhe LSDM kalojnë mbi 15,000 vota. Po. Ndërsa nëse bashkohen gjithë të tjerët, LRPDSH, Besa, edhe VMRO nuk arrin atë shifër. Po, më pyetja është, jo, atë kam fjalën se nëse thosë gjithë LSDM 7,000 vota, sa e ka LSDM dhe kë do të japin BD-s. Kjo është relative, po. Kjo është. Po mos harrojmë kemi edhe komunën e Stëhniçanit, se është komuna e vetme që komuna e vetme ku PDSH-ja dhe Besa. Ku PDSH-ja udhëheq është komuna e vetme dhe është një rast interesant. Dhe atje do të shohim edhe këtu nga kush mund të ketë zoti Sadiku këtu për shembull një përkrahje në vota nga cila parti? Votat e se me që është në e përsi e kemi. Po, Alianca dhe Besa ndoshta mund ta mbrojnë atë numër edhe pse avantazhi është mjaft i madh. Alianca 1000 vota në krahasim me Besën dhe këto nuk arrin kollaj në stëmë. Edhe ka goxha edhe kandidati i BDI-s ka goxha. Po. Ka goxha vota. E tash pyetja është që nëse i kalojnë në konto PDSH-s, prapë s'munden me mbri. E këtu PDSH-ja ndoshta do të bëjë marrëveshje me ata që se edhe pse ka nga 1000 vota sa e shohën për komunën nuk ka edhe shumë, mirë po këto ndonjëherë edhe 10 vota mund të bëjnë sigurisht po. Do të jetë interesante edhe kjo. Ajo është luan rol me që ka 1300 vota. Po dhe sa do bëjë edhe që të vendimtarë në shumë 1800 i ka BDI dhe 1900 e sa i ka Besa. Dhe me thonë, shifat janë shumë afer. Afer, po. Nuk mund të parashikohet. Po dhe jetë interesant. Do jetë interesant. Sidomos për fatin e partive në nivel qendror, me thonë, për nivel lokal, unë personalisht nuk shqetësohem shumë, sepse nëse është kryetari komunës njëri që punon, nuk është shumë e rëndësishme cilës parti i takon. Mirë po në këto raste ku liderët kanë hyrë me një rrezik të themi të llojit të vet, sepse humbja në nivel lokal ua hjek atë imazhin e liderëve, ua zbe fuqinë politike dhe kjo mund të ketë një konsekuencë, po mbetet ta shohim. Mbetet ta shohim pas dialogut. Do të kemi edhe debate të tjera, zoti Luma, sipas jush kush cila parti politike shqiptare do të kryeson me fitore në komuna, më tepër komuna. Sipas këtyre raporteve që kemi nga komisioni qendror zgjedhor, unë mendoj se në rafshin vendor BD-ja do të jetë fituese. Madje në bazë këtyre raporteve bindshëm, sipas me edhe ja bazë të analizave që i unë i bëjt, në Saraj, Bogovine duhet pikëtytje, Kërçovën gradi, me mendem... Kërçovën e veç mu e ka marë. Dibër do të fitoj, Haraqinën e fitoj disë dëmëje, në Struk, Alianca për Shqiptarët, si në pasme, në Likov, BD-je do fitoj, Studeni qanë në bete pikëtytje dhe shohëm si do janë zhvillohën. Gostivarin, si në pasme, do e humbe BD-je, parës para shtrut do cilat vota ka të shkojnë, si do shkojnë, në bas të mentaliteteve këtë në gjarave, mendoj se votat atyre të tjerve do shkojnë të Alianca, të Arcën dhe fitoj e BDI-je, Bërvenicën kam qefë fitoj e këju shqiptari, nuk e di, po besoj se po, Qajerin do e fitoj, Vrapçishtin Alianca do e fitoj, Zhelinën ka mundësi Besa, edhe Tetovën BD-ja, si mas me. Në bastë aty në raporteve, koalicionimeve, e koalicionim që u paralajmërua mund tjetë dikundi, vetëm dë një vend shumë pak, mund tjetë për zhjelin në ndje. Dhe më thonë, do shpëtoj BD-i dhe Alianca, si pas fjush, në thonë, në këto. Si mas me, tashi, nuk, unë thash, në këtë aspekt, nuk mos e mërni se shpëtojnë, se edhe ta mashtronë, po që se bazonë në fitoren e pushtetit lokal, BD-ja. Je flasë për Alianca dhe Besa të një këto. Alianca, Besa së thashunë, Besa ka shanse vetëm në Zhelin. Si në bas raportit forcave filestare, të me thanë, të para që i kemi për para. Kështu që tashi kjo në qka duhet, jo neve, po partit politike, liderët e partive politike, veçanti Aliancës edhe BD-s, duhet ata të ullen, të mendojnë për të them reform në koncept. Më thëmë, duhet të kenë koncept të qartë. Pra,
të jenë të profilizuar si parti, jo të shikojnë interesin numerologjik apo aritmetik, dhe marë kaq vota këndej, dhe hodhe andej, dhe fitoj këtë. Në koncept, a je fituos apo jo? Ke ti institucione demokratike mbrenda partis apo jo? Ke koncept politik për ato votus për cilëve ti kërkon votat, që do me thanë, karshi shqiptare, ke diçka që ofron apo jo? Apo do vazhdoj avazi vjetër? Dikur thoshin asaj Mekami sultanit. Që këtu duhet me ndoj. Besa duhet ullet mire, mire, të kujtohet a mundet murit me kokë të bjere, apo duhet edhe ajo për mbrenda të reformot. Të reformot, kështu që në qëse dëshiron të jetë në hap matutje të veprimit politikë. Po, këtu dalin edhe shumë dilemat të tjera, po sigurisht në debatet të tjera, sepse sonte nuk kemi ko, qëfar prodhojnë edhe këto zgjedhje lokale, me që u përfol shumë se janë referendum për vendin, janë edhe zgjedhje historike, ndoshta mund të mendohet edhe për zgjedhje parlamentare për një periudh më të shkurtër vitin e ardhshëm, nuk i dihet, po këto janë tema, janë çështje, dilema të cilat do t'i analizojmë në debatet të tjera. Kemi edhe 3 minuta deri në përfundim të këtij debati. Nuk kam Leonin ta vazhdoj vetëm lidhjen me këtë. Nuk kam kohë sinqerisht sepse s'ka fjalë. Po, jo vetëm këtë ta them. Referendumin para fillimit të lajmit. Në rregull, në referendum mund të them për referendum mund të thon pala Maqedonas. Për të ne s'ka dhe një referendum, po unë mendoj se nëse ndodhë kështu si i prognozoti Luma, edhe kjo është realet notë, ku LSDM-ja do të vendosë për shumë kryetarë komunësh, atëherë unë jam i bindur se në zgjedhjet të ardhshme do të kemi ndryshim shumë të madh në spektrin politik dhe sidomos në mozaikun e partive shqiptare, sepse do ndryshojnë edhe votkuptimet për funksionimin e partive dhe për koalicionime dhe për mbrojtjen e intereseve shqiptare kështu më radhë. Do me thonë gjithë shka do të relativizohet dhe kjo do tjetë një interesant të përcjelen. Sigurisht, pa tjetër. Unë ju falenderoj për pranin tuaj në këtë studio dhe për diskutuar për këto temë të cilin e kemi për para pra për zgjedhjet lokale, rezultatet dhe çfarë mund të ndodhë në rrethin e dytë, sigurisht se janë vetëm hipotezat të cilët i shtrojmë në tavolinë. Ne do të vazhdojmë me debatet të tjera edhe ditëve të ardhshme. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët deri në argumentin e radhës. Natën e mirë dhe mirumbeç.